Ironia e fatit deshi që mjekut kardiolog t'ja mirë të jetën pikërisht një atak kardiak. Sabit Brokaj, i njohur nga të gjithë si profesori që prej themelimit të Partisë Socialiste, është ndarë nga jeta në orët e para të mëngjesit të kësaj të diele, në moshën 78 vjeçare. Sabit Brokaj ka qenë deputet në Kuvendin e Shqipërisë që nga vitin 1991 dhe ka qenë një nga themeluesit e Partisë Socialiste, pas e i ka mbajtur postin e ministrit të shëndetësisë në vitin 91, ndërsa në vitet më kritike për vendin 1997-1999, a i ka mbajtur postin e ministrit të mbrojtjes. Brokaj njihet edhe si një nga protagonistët e zërave kritikë brënda Partisë Socialiste. A i do të alin të partin në momentin që një grup socialistësh me i Lir Metën në krye vendosën të krijonin një parti të re, Lëvizjen Socialiste për Integrim. Më pas a i pati sërish një rikthim në Partinë Socialiste pasi la mandatin e deputetit të LSI-s për shkak të koalicionit që kjoj fundit bëri me Partinë Demokratike. Në atë kohë Broka ishte pjesë e këshillit të urtëve, një struktur këshillimore që Edi Rama ngriti atëherë në opozit me figurat më të shquara socialiste. Broka i mbante gradën profesor doktori, specializuar në fushën e kardiologjisë. Ndër vita i ka qenë dhe pedagog i jashtëm në fakultetin e mjekësisë. Ai studioi kardiologji në Francë dhe gjatë kësaj periudhe Broka ishte një nga mjekët personal të diktatorit Enver Hoxha. Presidenti Ilir Meta e ka cilësuar një humbje të pazëvendësueshme ndarjen nga jeta të profesor Sabit Brokaj. Kreu i Kuvendit Gramoz Ruçi e vlerëson si një ndër politikanët më parimorë, më të urt dhe më të mençur të Shqipërisë dhe që kontriboi si ministër i mbrojtjes i Shqipërisë në një ndër periudhat më kritike për vendin. Mesazhe ngushëllimi kanë ardhur dhe nga bashkëpunëtorë të tij, ish kreu i Kuvendit në Mikdokle, në kryetari LSI-s Luan Rama, të cilët kanë ndarë dhe bisedat e fundit me të.